qytetarët duan të dalin nga kjo situatë dhe presin zgjidhje se si dilet sa më parë nga kjo situatë. Tani, nëse këtë situatë ne pajtohemi me këtë pohim se duhet dalim nga kjo situatë, ne duhet që të mbajmë zgjedhje. Pse të mbajmë zgjedhje? Se vetëm zgjedhjet do të krijojnë një qeveri, pasi ne kemi qeveri teknike. Pa dashën ton ka ndodhë qeveria teknike. Dhe më thonë, duam që të ketë një qeveri funksionale, me votat lira dhe demokratike, dhe institucione funksionale, ku ne besojmë të gjithë se do të dalim nga kjo situatë. Vetëm ajo qeveri do të nxjerrë këtë situatë të krizës që është krijuar pa dashën e askujt.